Edhe pse quajnë deg partijake të lidhe social-demokrate të Maqedonisë, antarët e VMRO të PMNE-s janë ata që titëve të fundit më së shumë të frekuentojnë prokurinë publike speciale. Kush si dyshuar, kush si dëshmitar e kush për të shikuar dëshmit, pothuajse gjysma e komitetit ekzekutiv të VMRO të PMNE-s kanë qenë të thirrur në këtë prokurori. E nga ana tjetër, sikur PPS-s, ashtu edhe komitetit ekzekutiv do të skatojë afati brenda një muaji. Ndërsa në lidhje me atë se ato të rizgjedhen antar të komitetit ekzekutiv, personat që janë në hetime, antari i kryesisë Antonio Miloshovski thotë se ndryshimet në parti nuk mund t'i diktojë PPS-ja, por konfirmoi se do të ketë ndryshime. Tima me predlozi kadrovski, koji që značat... Do të ketë propozime kadrovike që do të thotë edhe vazhdimësi të këti komiteti ekzekutiv, por në të njëjtën kohë freskim kualitativ që do të mundët më mirë të përmirësoj kualitetin e partis tonë para votuesve dhe para antarëve tanë. PPS është zyrë partijake dhe prokurorie politizuar dhe po të pyetet PPS për VMRO dhe PMNE-n, atëherë do të kishim përgjigje negative në çdo kontekst. Se do të ketë reforma të brendshme partijake pati deklaruar edhe njeriu i parë i VMRO të PMNE-s Nikola Gruevski. Ai në një intervistë televizive tha se do të ketë prurje të reja në parti, por të tërhiqet nuk ka ndërmend. Që se përstrukturojmë vose ky pogled i ke bide do të rikonstruohemi në të gjitha aspektet dhe do të jemi një opozite fort dhe e përgjithshme, e cila shumë shpejt do të kthehet në pushtet. Nuk kam ndërmend të tërhiqem, si fitues i zgjedhjeve, si njëri që i fitoi besimin e shumicës së qytetarëve. Përveç rizgjedhjes së komitetit ekzekutiv, muajin e ardhshëm do të formohen edhe më shumë se 20 komisione të ndryshme, ku do të bëjnë pjesë antarë të partisë dhe qytetarë që përkrojnë politikat e partisë, njoftoi Miloshovski. Ashtu si që nga fillimi, Prokuria Publike Speciale ka punuar vetëm kundër antarëve të VMRO të PMNE-s dhe shpreh dyshim që pjesëtarët e partive tjera politike nuk janë aq të pastër. Nuk do të na habis as pak nëse në ditët në vijim PPS përsëri ngrit padi në baza politike kundër politikanëve të dalluar të VMRO dhe PMNE-s, ndërsa në ndërkohë nuk ka asnjë padi për politikanët nga BDI, sepse të gjithë pas kanë qenë të ndershëm, asnjë padi për politikanët e LSDM-s apo për Zaevin apo Verushevskin, sepse të gjithë pas kanë qenë të ndershëm, apo të cilit do qoftë kryetar të komunës, funksionar apo biznesmen të afër të LSDM-s dhe BDI-s. Ky është turpi më i madh për PPS-n si prokurori e partizuar. Ndryshe, gjatë ditëve të fundit, Prokuria Publike Speciale ka rritur intensitetin e punës, me çras ka ftuar një numër të madh të antarëve të VMRO të PMNE-s dhe bashkëpunëtorëve të tyre në dëgjim. Prokurorja Speciale Katica Eneva patë njoftuar se do të ketë pati të reja deri më 30 qershor, kur i skadon afati për ngritje të padive kësaj prokurorie.